Ka 2 ditë që është vendosur në tezë këtë re. Tregtari Ismet Morina nga komuna e Gjilanit për vitet të tëra, pemet e perimet i shiste në të tjera kushte. Kemi arë dje, par dje në ora 4. I ka shkep numrat, edhe të në ka arë vendat, në ka da vendat keve. I kemi nga shortin, me shortin kemi da. Sidoqoftë, vendosja në hapësirë të re Morinës dhe kolegëve të tij mund t'ju shkaktojë një problem gjatimrit. Do të thashë pak shumë më mirë, më të pak vist pak ftofta më nëse ndërkohë kanë thonë që me thurr me xham këtu pori, këtë me thurr. Më është bëu pak më mirë një herë për momentin është ftoft vëllai. Brenda kësaj hapësire ka ende tezga të lira që pritet të sistemohen edhe shitësit e tjerë. Këtë riorganizim të tregtarëve po i presin edhe qytetarët e Gjilanit. Shumë më mirë është. Kush vjen me mbli? Po normal që në për lokale zakonisht produktet janë më kualitative dhe më në rregull është. Në për rrugë zakonisht pengojnë qytetarë. Një qytetare tjetër nga Gjilani u adihallës shitësve të cilët kanë vështirësi në punën që bëjnë. Amon treg, amon dhe kam e shkuar, shpirti u lodh mo. Pa punë, pa kur gjatë, dikun duhet me muzatetën. Risi semimi i shitësve ambulant nga rrugët e qytetit për në tregu bo me vendim të komunës e Gjilanit, këta nuk dhan një qëndrim gjatë sejntës në lidhje me kërkesën e shitësve për regulimin e hapsirës që të mund të punojnë gjatë dimrit.